Pas sondazhit për Bashkinë Tiranë, pamfleti ka zhvilluar një tjetër në nivel kombëtar, i cili thuajse ka pasur një përfundim shumë të fortë, sipas perceptimit popullor të pjesëmarrësve në sondazh, me pyetjen se nëse zhvillohen zgjedhjet sot, cili grupim i fiton. Shumica e votave i takojnë atyre qytetarëve që duan ndryshimin e qeverisjes në vend. Përkatësisht Edi Rama dhe Partia Socialiste merr vetëm 43% të votave. Grupimi i Sali Berishës dhe Ilir Metës merr 34% dhe PD-ja e drejtuar nga Ali Bejaj merr 14%, ndërsa 9% e të pyetërve thonë se nuk e dinë, që do të thotë se opozita së bashku merr një kuot prej 48%, pra 5% më shumë se PS-ja Edi Rama, ndërkohë që 9% janë të pavendosur. Nga ana tjetër është fakt se grupimi Berishës ka pjesën më të madhe të njerëzve brenda opozitës, duke u identifikuar me 34%. Megjithatë, shifra më e rëndësishme është 14% i kundërshtarëve të Berishës në PD dhe 9% i të pavendosurve, që tregon se ky është realisht elektorati gri në Shqipëri. Një elektorat gri me 20% është jo vetëm deciziv, por mund të kthehet në një alternativë qeverisëse në vend. Gjithsesi, sondazhi i pamfletit duket se tregon një perceptim direkt nga që është online, që ka një reagim ndryshe nga sondazhi me formular ku i pyeturi mendohet dhe shkon drejt përgjigjes më pragmatike. Sondazhi online jep një perceptim live afër votimit me emocion, çka realisht ndodh në shumicën e rasteve. E në këtë aspekt është shumë e qartë se shqiptarët janë që tani për një ndryshim radikal politik i cili po thellohet dita ditës. Jorida Tabaku zhvilloi sot një interpelancë me ministren e financave Delina Ibrahimaj. Asgjë nuk nxori në dritë në fakt kotu lodhjori. Me të folurën e saj karakteristike, Delina ishte në hava. Në seancën e sot me plenare u diskutua mbi projekt ligjin për tatimin mbi të ardhurat, që lidhet me sistemin e tatimit të individëve dhe entiteteve ligjore në vend ku zonja Tabaku ka depozituar edhe amendament. Por puna është se muhabeti shkoi cep më cep, e Delina nuk pranoi asnjë gabim. Pra qeveria ka punuar perfekt, ekonomia perfekt, financat perfekt, projektet perfekt, vjedhjet edhe këto perfekt. Tabaku i vuri në dukje tenderimet që kjo qeveri ka bërë sa herë ka patur vendi fatkeqësi e është bërë pazar emulli, duke mos patur argumente bindëse se janë deri në gryk. Ministria jepte vetëm shifra që skuptonte asdreqi, se nëse ka një qeveri që mund quhet e statistikave është kjo e Ramës. Ç'të themi tjetër? Edhe për ujin u zun sot me njëri tjetrin se kush ka vjedhur më shumë, ndërkohë që jemi në 2023-shin dhe premtojnë akoma në përfushata ujin e pishëm. Vaj me det. U zun edhe për këtë punën e shpërblimeve parazgjedhore, por doli Damiani dhe akuzoi kolegët e opozitës se kanë xhelozi, prandaj reagojnë kështu. Sali Berisha denoncoi sot se kryeministri Rama ka vendosur gjoba deri në 50 milion euro në Tiranë e Prishtinë. Afera me Gonigoll është një nga skandalet më të mëdha. Edi Rama kontraktoi kryezbuluesin e SBA-ve si vrasës me pagesë të opozitës shqiptare. Edi Rama u bë pjesë e sistemit të gjobvënies së ekipit me Gonigoll dhe atij vetë ndaj biznesmenëve shqiptar. S'ka dhe s'mund të ketë një vend tjetër në botë dhe drejtësia të mos thojë asnjë fjalë. Drejtësia ka qenë dhe është në vorbullën e aferës Rama me Gonigoll. Këta plaçkitës gjobvënës qarkullojnë të lirë me avion e helikopter në të katra anët, kur vendi i tyre është aty me gjithë gjobvënësit, por këta nuk janë se sistemin e kanë vendosur me miratimin e Edi Ramës, thot non grata. Në listën e denoncimeve të tij që i vijnë nga qytetarit digital, por jo gjithmonë janë të sakta e për më tepër të fryra, non grata akuzon edhe kreun aktual të Bashkisë së Cerrikut se shpërndan tendera për familjarët e tij. Ky imiton Edi Ramën. Baxhanaku Edi Ramës ka fituar qindra tendera në një kohë kur ligji e përjashton atë nga tendera, thot non grata. Duke qenë se flet shumë, mosha bën vetën e hallet i ka gjitha, apo siç thot babataku, vuan nga një sëmundje në tru. Non grata bëri edhe një gaf sot kur nga tre masakrën e Lumës me atë elektorale në 2013. Ndërkohë sot në parlament non grata deklaroi gjithashtu se gjykata në New York ka vendosur konfiskimin e pasurive të Charles McGonigal në botë, përfshirë edhe në Shqipëri. Duke shpërthyer sërish në akuza për Ramën, Berisha insiston për ngritjen e një komisioni hetimor. Ndodhi edhe kjo. Populli ska buktaje, punon me paga lëmosh, kryeministri ynë në prag të zgjedhjeve bën milioner stafin e tij. Rama mblodhi sot vetët dhe vendosi që nga specialistit e drejtorit ju arris pagën deri në 2.5 milion lek. Nuk jemi kundër rritjes së pagave në përkundrazi, por puna është që të rriten për të gjithë dhe që të mos bëhen përmes skandaleve zgjedhore, sepse kjo punë bën mu që bëhet për zgjedhje, e këtu kryeministri si gjithmonë po shkel ligjet me të dyja këmbët. Por skandali nuk është vetëm kaq, skandal është edhe fakti që kryeministri përfshin administratën në fushatë elektorale, sepse Rama mund ta bënte edhe thjesht si veprim ligjor dhe ta kalonte në heshtje. Por propaganda e Ramës është në kufit e skandalit të pandodhur këtu e 32 vite. Megjithatë, kjo është edhe tregues që i pas ka keq punët zgjedhore këtë herë kryeministri. Ilir Meta doli sot i tërbuar pas lajmit se Edi Rama ka vendosur rritjen e pagave për post shpërblimit për pensionistët, duke i marr kauzën. Meta akuzon kryeministrin për premtime boshe. Sipas kreut të Partisë së Lirisë, shqiptarët kanë 10 vite që e kanë provuar qeverisjen e Ramës me pagat më të ulta në rajon, me çmimet më të shtrenjta në rajone më gjerë, e të tjerë. Edi Rama dhunon hapur kodin zgjedhor me këto mashtrime elektorale, por kjo nuk ia ndryshon dot humbjen. Thyerja e kodit tregon vetëm dëshpërimin e tij për 10 vite mashtrime e punë pa bëra. Në rast se Rama do donte të rriste vërtet pagat, ai kishte mund
mundësi që në shtator të miratonte projekt ligjin e Partisë së Lirisë për indeksimin e pagave në përputhje me rritjen ekonomike dhe inflacionin. Në 14 maj jam i bindur se qytetarët do të japin dëshkimin e merituar mashtrimeve të Edi Ramës, kryeministrit dhe qeverisjes më të korruptuar në Europë, që ka falimentuar në këto vite që i ka pasur 100% të bashkive dhe këshillave bashkiak, duke i shkatruar e falimentuar disa nga bashkitë që duhet të ishin më të pasurat, thot Likja Gjithmlef. Të gjithë folën sot në seancë plenare, por ama ai që foli më bukur, edhe pse shkurt fare, ishte Ervin Saliani, nuk mund t'ja mohojmë. Deputeti demokrat kërkoi që në seancë të flitej për ngjarjet e fundit kriminale, të cilat kulmuan me sulmin në Top Channel. Saliani bëri një pyetje retorike: "A kemi ndonjë rrezik ne këtu që vim në punë apo nisemi me parimin që nuk bie rufeja në parlament? As kryeministri, as ministri i brendshëm nuk janë këtu. Duhet të vinë të japin përgjigje këtu, jo të bëjnë luftë nga Twitteri." Tha Saliani dhe mund quhet pa frikë vërteta e ditës ose lajmi i ditës. Gjithë lajmi ishte Saliani sot. Në fakt, Vini e tha atë që ndjen prej kohësh se plasi i shkreti, shau Ali Bejain dhe mbrojti Berishën, a i vërtet ka siglën dhe vullën e PD-s, thot Vini, por ama Berishën e madh nuk e shkatron dot, më në fund u bëtrim dhe Vini. Engeleda Libea i ti firon edhe një tjetër kandidat për 14 majin, bëhet fjalë për Krujën, ku Saba Sheta është rrequr nga gara për kryetar bashkie. Sheta është rrequr pasi sipas tij nuk do t'i shërbejë më për çarjes së demokratëve. Këto ditë ka marrë me qindra mesazhe mbështetje nga demokratë dhe qytetarë që duan një drejtim të ri për Krujën. Nga njëra anë jam deri nderuar për besimin e tyre, por nuk mund të lë pa përmendur pjesën e dytë mesazheve nga qytetarët. Ata shprehin keqardhje që opozita është e përçar, duke i dhënë sëri shanse Edi Ramës në Krujë. Kam reflektuar këto ditë dhe kam vendosur të mos bëhem pjesë asnjë farse politike. Të mos i shërbej përçarjes së demokratëve dhe qytetarëve të mi, atyre që na respektuan e si forcë politike dhe na votuan masivisht më 25 prill 2021, thot ai në arsyetim. Nga radhët e Ali Bejait janë larguar 5 kandidatë në Lezhë, Kurbin, Vorë, Krujë dhe Korçë. Ilirian Celibashi nuk ka koll që t'i dalë kundër Bablokut, pasi ky i fundit shkeli hapur kodin zgjedhor për shpërblime e rritje pagash para zgjedhjeve. Kreu i KQZ-s justifikohet me të njëjtin argument si Babloku, që kjo është e vlefshme vetëm për zgjedhjet parlamentare dhe jo ato vendore. Në bashkëbisedimin e sotëm me gazetarët, Celibashi komentoi edhe ankesën e Engeleda Libejait se Sali Berisha ka përdorur shenja të PD-s në logon e koalicionit me Metën. Do ta verifikojmë, thot Celibashi, e do marrim masa nëse është e nevojshme. Ditën që Partia Socialiste dorëzoi emrat e kandidatëve për kryetar të bashkive, ish-krye parlamentari Gramoz Rruçi, nëpërmjet një mesazhi në adresën e tij në Facebook, u bëri thirrje banorëve të Bashkisë së Vlorës të votojnë kandidatin Ermal Dredha. Gramoz Rruçi postoi këtë mesazh: "Për Bashkinë Vlorë, PS ka zgjedhur një diplomat të shkëlqyer si Ermal Dredha, i cili meriton plotësisht mbështetjen e qytetarëve të Vlorës. Ermali për Vlorën, votojeni." Më troç Gramozi po bën thirrje që vlonjatët të votojnë për Ermal Dredhën, vëllain e dhëndrit të tij Erion Dredha, duke e servirur si diplomat të shkëlqyer dhe zgjedhje të përkryer nga PS. Pas thirrjes së Gramoz Rruçit në Facebook, një komentues vlonjat me emër real Edison Kosumi ka shkruar me ironi: "E rëndësishme është të mos ketë lidhje me ish-kryebashkiakun e korruptuar të Vlorës, Neki Dredha, që për të mbledhur paratë e Miletit përdorte një person me emrin Xhelal." Themi me ironi mbasi komentuesi e di që kandidati Ermal Dredha është djali i ish-kryebashkiakut të Vlorës, Neki Dredha, në vitet 98-2000, të cilin e përzuri Fatos Nano mbasi ia drodhi në pazaret e Pista me Toka, Trojet, privatizimet dhe lejet e ndërtimit në Bregdet. Ndërkohë që dy ditë para dorëzimit të listave të kandidatëve për kryetare e këshilltarë të bashkive, ambasadori amerikan Yuri Kim u bëri thirrje drejtuesve të partive të mos kandidojnë individ të skeduar nga drejtësia. Kryetari i PS-së Edi Rama vazhdon të futet në lista tipa të tillë. Të pesti në listën e kandidatëve për Këshillin Bashkiak të Durrësit, PS ka vendosur Dibranin Munir Konesha, biznesmen i bërë publik ditët e fundit nga arrestimet e SPAK në Bulqiz për vjedhjen me tenderin 3 milion euro të ujësjellësit. Kandidati i socialistëve Dibrani e bërë Durrësak javën e fundit, sipas kodit zgjedhor, është pronari i kompanisë 2AFO Albania Group SHPK, që është nën hetim mbasi SPAK zbuloi se ky ka dirigjuar aferën korruptive të tenderit 3 milion euro për ujësjellësin e Bulqizës, por kryesocialisti Edi Rama e kandidoi Munir Koneshën, megjithse e di që deri tani SPAK i ka prangosur të birin bashkë me kryebashkiakun e Bulqizës dhe e ka nën hetim kandidatin pronar të firmës për falsifikim preventivi, punime pa nën kontraktim dhe mashtrim në zbatimin e projektit. Kandidati i koalicionit Bashkëfitojmë për Bashkinë e Tiranës, Belind Kolliçi, ka nisur intensivisht fushatën elektorale në kryeqytet, edhe sot ai ka zhvilluar shumë takime me qytetarët dhe bizneset, të cilëve u ka shpjeguar nga afër planin e tij fiskal, që parashikon reduktim dhe zërim të disa taksave e tarifave vendore. Taksa e tarifa do t'i heqim. Të paktën juve ju prek taksa e arsimit, do hiqet, do zerohet direkt. Hapësirën publike pastrim gjelbrimit, nuk keni pse e paguani, i keni të gjitha aty në plan. Të gjitha reduktohen e zerohen dhe përfitoni si biznes i vogël, i bën me dije Kolliçi qytetarëve. Këta fundit mirëpresin gjithashtu premtimin e Belind Kolliçit për transport publik falas.
Banorët e Bërzullës nuk ndalen. Ata dolën sërish sot në protest, madje edhe më ashpër, duke u përplasur me policin pasi kjo e fundit tentoi t'i largojë nga rruga. Ata ulën këmbëkryq dhe bllokuan rrugën në shenjë indinjate për padrejtsinë që po u bëhet përmes projektit Thuman Kashar me oligarkun Bashkim Ulaj. Banorët akuzojnë qeverinë e Ramës si më të korruptuarën, jo në vend, por edhe në nivel botror. Ata betohen se do t'japin jetën dhe pronën e tyre nuk e lëshojnë. Banorët kanë shpërthyer në akuza edhe për ministren Belinda Balluku si një nga hajdutet e qeverisë. Ata kërkojnë verifikimin e titujve të pronësisë për banesat dhe tokat që i preken nga projekti. Ata thonë se projekti i ndan ata nga pjesa tjetër e fshatit, duke mos u lidhur dot as për shkollën, as për shërbimin shëndetësor. Sot shënohet dita ndërkombëtare e mjekut dhe tani më shumë se kur është koha për politikat e duhura dhe jo vetëm fjalët që i ka marrë era sa herë ka zgjedhje. Bluzat e bardha nuk janë të mirë paguara e as punojnë në kushtet e duhura, ndaj dhe vendi është zbrazur e Gjermania është bërë destinacioni i tyre i ri dhe shumë i kërkuar. Megjithatë, post premtimeve që mbesin rrugëve edhe sot, ashtu sikurse sa herë ka ditë të shënuara, mesazhet janë të pakursyera. Presidenti Bajram Begaj uron të gjithë mjekët e Shqipërisë për punën e tyre në shërbim të qytetarëve. Begaj thotë se sot duhet të jetë një arsye më shumë për të respektuar bluzat e bardha, për profesionalizmin dhe për kushtimin e tyre. Mbreti Charles i III ka mbërritur në Berlin për të filluar vizitën e tij të parë shtetërore jashtë vendit si monark. Charles i III dhe bashkëshortja e tij Camilla u pritën nga zyrtarët gjermanë në aeroportin e Brandenburgut. Mbreti Charles ka mbajtur një fjalim në pallatin Bellevue në Berlin. Gjithashtu mbreti dhe gruaja e tij morën pjesë në një banket shtetëror të organizuar nga presidenti gjerman Frank-Walter Steinmeier. Në mesin e të pranishmëve ishte zonja e parë, si dhe personalitete nga Gjermania e Britania e Madhe, duke përfshirë ish kancelaren Angela Merkel dhe sekretar në jashtëm britanik James Cleverly. Çifti mbretëror do të marrë pjesë në një ceremoni mirëseardhje me ndërime ushtarake në Brandenburg Gate, në qendër të qytetit. Kjo është era e parë që një mysafir shtetëror pritet me një ceremoni të tillë. Në fjalimin e parë të banketit shtetëror të mbretërimit të tij, Charles nderoi vlerën e qëndrueshme të marrëdhënieve të dy vendeve dhe theksoi se ishte plotësisht i bindur se lidhja mes tyre do të forcohet gjithnjë më shumë. Ati i shenjtë Papa Francesku është shtruar në spital pasi dyshohet për një infeksion në mushkëri që i ka shkaktuar probleme me frymarrjen. Në prag të Pashkës ai ka shfaqur gjendje jo të mirë shëndetësore. Sipas mjekëve që e kanë në mbikëqyrje, ekziston mundësia e kryerjes së koronagrafisë për shkak të rrezikut të aritmisë së shpeshtë të zemrës. Corriere della Sera raporton se situata është nën kontroll, por pa dhënë më shumë detaje rreth shëndetit të atit të shenjtë, përkeqësimi i të cilit ka shqetësuar shumë njerëz.